Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit të Republikës së Kosovës, Kujtim Gashi, sot gjatë ditës ka vizituar qytetin e Prizrenit, me qëras ka përuruar disa projekteve të cilat janë përfunduar dhe përrealizohen nga ana e qendrës rajonale për trashëgimi kulturore në Prizren dhe në kuadër të zbatimit të aktiviteteve restauruese konservuese për vitin 2017. Ministri Kujtim Gashi, gjatë vizitës së projektit realizuar në shtëpinë e familjes Pomaku, theksoi se ndihet i lumtur dhe fal për kushtimin të institucioneve shtetërore, me këtë rast qendrës rajonale për trashëgimi kulturore të Prizrenit, e cila gjatë këtij viti ka filluar me ndërmarrjen e masave të riparimit të ndërtesave monumentet arkitekturale të rrezikuara në zonën historike të Prizrenit dhe në objekte të tjera që gjenden në listën e trashëgimisë kulturore në mbrojtje të përkohshme, tani dhe gjendja e aseteve të trashëgimisë kulturore po ndryshon për të mirë, ka thënë ministri Kujtim Gashi. Po sot jam në Prizren për të vizituar shtëpitë e vjetra dhe disa projekte tjera konservuese dhe restauruese që janë realizuar nga qendra rajonale trashëgimisë kulturore në Prizren, natyrisht me mjetet financiare që Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit i ka ndohë për këto projekte. Jemi të familja Pomak, për mua është një kënaqësi e veçantë që po fillojnë nga kjo familje të i bëjnë këto vizita. Natyrisht që do të vizitojmë edhe disa projekte tjera të cilat janë realizuar këtë vit dhe të cilat po realizohen edhe sot dhe kësaj dite. Po ashtu do të vizitojmë edhe disa trafostacione të cilat janë restauruar nga Qendra Rajonale e Trashëgimisë Kulturore. Dhe të njëjtën kohë jemi këtu sot për të zotuar edhe një herë se Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit do të ketë një prioritet veçantë, ashtu siç e kam thënë, trashëgimin kulturore, por një theks të veçantë në qytetin e Prizrenit. Ne për vitin e ardhshëm kemi ndarë 2 milion euro për revitalizimin e qendrës historike të Prizrenit dhe kemi disa projekte konkrete me të cilat do të intervenojmë në këtë qendër historike. Dhe po ashtu do të mundohemi që të gjitha këto shtëpi të vjetra të restaurojmë në mënyrë që të kemi një trashëgimi të pastër dhe që të gjitha këto t'i kthejmë edhe për zhvillim ekonomik dhe për turizëm. Prandaj sot jemi në Prizren, do t'i vizitojmë këto shtëpi, do t'i vizitojmë edhe projektet që po realizohen edhe ato që planifikohen të përfundojnë gjatë këtij viti. Unë edhe njëherë falenderoj edhe punëtorët e qendrës rajonale trashëgimisë kulturore që kanë bënë një punë shkëlqyeshme dhe që po vazhdojnë të bëjnë dhe do ta kenë mbështetjen e fuqishme të Ministrisë Kulturës. Qendra rajonale trashëgimisë kulturore do të ketë mbështetje të jashtëzakonshme nga Ministria e Kulturës në mënyrë që gjitha këto projekte që kanë filluar dhe ato që planifikojnë të fillojnë të përfundojnë gjatë vitit 2018, por jo vetëm kaq, sepse edhe gjatë viteve të ardhme edhe në kornizën tonë fatmesme buxhetore kemi parapo mjete shumëta financiare për gjitha projektet e trashëgimisë në qendrën historike të Prizrenit por edhe në qytetin e Prizrenit. Familjarët e familjes Pomaku janë shprehur të kënaqur në mbështetjen e treguar nga ana institucioneve shtetërore, duke potencuar faktin se ata do të mbesin të përkushtuar si qytetarë në ruajtjen dhe mbrojtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore që ka qyteti i Prizrenit dhe me këtë rast siç është shtëpia e tyre. Kjo shtëpi është tipike shqiptare edhe është një prej trashëgimisë kulturore shumë të vlefshme. Falenderoj shumë që na kanë ndihmuar në restaurimin e kulmit, e cila ishte amortizuar mjaft. Derisa magjistër Jusuf Gjibo, inxhinier i diplomuar arkeolog, lidhur me vjetërsinë e kësaj shtëpie, tha se ne nuk kemi bërë ulumtime, por besojmë se kjo shtëpi i përket shekullit të 17 dhe është një nga monumentet e rralla të trashëgimisë, e këtë e them edhe në bazë të stilit të ndërtimit. Domethënë, edhe kjo shtëpi sikurse objekte të tjera, si vjet edhe vitet e kaluara, bëhet fjalë për intervenime emergjente, domethënë që ka të bëjë me karakter shpëtimi, domethënë jo restaurimi në plot kuptimin e fjalës. Domethënë kjo shtëpi ka përfituar prej këtyre masave emergjente, të cilët gjatë të cilit kemi bërë restaurim ose ndrimin e pjesëshëm të kulmit, do të ato elemente që kanë qenë damtuar, dhe sa shpresojmë vite të tjera që masi kryet kjo faza emergjente të ndërhyjmë edhe në pjesë të tjera të shtëpisë pasi ka mjaft nevojë për intervenim. Sa i përket shtëpisë, na fatkeqësisht nuk kemi bërë ndonjë studim kështu i hollësishëm. Normal gjatë rilevimit sa kemi pas mundësi gjatë motive me identifiku ato fazat ose elementet originale. Unë momentalisht mund të them që është diku ka shekulli 18, veç pa po ndonjë studim, ndonjë sondazh ose ndonjë ulumtim të thellësishëm, unë nuk mund të them që është më vjetër ose më e re, veç shekulli 18 është thua se sigurt mbas stilit ndërtimit elementeve që posedon kjo shtëpi. Por masi që thashë edhe më herët ka pas gjatë viteve shumë
ndërhyrje interiore me kohë paskohshme, edhe pak vështirë kështu në shikim të parë me identifiku ato ndryshimet, kështu që duhet me ulum të pak më gjatë. Ministri Gashi ka përruar disa nga projekte të restauruse, konservuse të realizura gjatë këti viti, si shtëpinë e familjes Alili në Prizren, restaurimin e dy trafo stacioneve të vjetra në Prizren, gjamin e mydëris Ali Efendis, si dhe shtëpinë e familjes Zhoric në Prizren. Realizimi masave për ndërhyrjen dhe riparimet emergjente të ndërtesave e monumenteve arkitekturale të rrezikuara financohen nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, dhe ky mbetet përkushtimi im si ministër që dhe gjatë vitit 2018 të vazhdojmë me punët restauruese, konservuese dhe jo vetëm në qendrën historike të Prizrenit, por në të gjitha asetet e trashëgimisë kulturore të Republikës së Kosovës, ka theksuar ministri Gashi. Në kuadër të vizitës Gashi ka inspektuar dhe punët restauruese, konservuese në kompleksin e familjes së Drini dhe në hamamin e gazimeve të Pashës në Prizren, si dhe në familjen Morina.